S'qim më me se drashtë e Ols Nazari me rëp shpire. Ma kur the më dhe rëp S'qim është e Ols Nazari, rëp. I'm 99%. Kur the më ti thu më më se Ols Nazari qihet mbythë bish. 99% më thënë se Ols Nazari qihet mbythë bish. Ora do qi rëp të Ols Nazari dhe shpil modre losh vari karsë. Më se se shem me familje, po jam të talë, 99% mendoj se qihet mbythë. Ora losh shpil modre pit bardh, pit kuq. O çuna, çfarë menimi ka? Si thonë jo çuna, qihet mbythë Ols Nazari apo jo? Se mund duket sikur qihet mbythë bish. Duket sikur e qinë kësemi. Po të them, që vlo shpil motre. O çuna? Po si mafioz rre kalamojt e TikTokut, e kanë marrë fry kalamojt e TikTokut e të pidhin e robëve. I bët fort kalamojve, i bë si mafioz me kalamojt e TikTokut, ai pidhi i motrës. E a ka qit Kisemi Dubai, si thonë jo çuna, si thonë jo, ka qit Kisemi Dubai Ols Nazarin? Ja ka marrë karin goj Semi dhe i nga fryka. Ja ka fut Semi karin goj ati dhe daku. Më përpara ka pas qi, thot njani. Ai pit kuqe më, ai zhvari kars, pit kuqe më, pit bar, pit kuqe, pit bar, qa s'pin më, ai shpil motra, po kot si mafioz. O çuna, bëni pak like ke adresë re dhe fillo çuna, se se hap mas adresën e madhe, se më ka fut Semi robot, më ka fut atje. Nuk hapi mas adresën e madhe. Për ne u paralajmërova, kom fut.